Gjatë dy ditëve të fundit, i gjithë vendi ynë është mbërthyer nga moti i keq, i shoqëruar me rishve të dendura, shiu dhe erë të fortë. Në të gjitha segmentet rrugore në Durrës, uji vërshoi duke krijuar vështirësi në qarkullimin e automjeteve, por edhe të kombësorëve. Ndërkohë, gjurmët e shirave të rrëmbyshëm janë të freskëta edhe gjatë ditës së sotme, veçanërisht në lagjet periferike. Nga një vëzhgim i kryer paraditen e kësaj tenteje nga kamera Adrianet, duken qartë pusetat pa kapak, të cilat i gjen disa metra larg apo pellgjet e ujit të pranishëm kudo. Ndërkaq, punonjësit e pak të ndërmarrjes së shërbimeve komunale përpiqeshin të pastronin hapësirën që më shumë se ndotur ishte e dëmtuar. Problematika e krijuar është e trashëguar ndër vite. Kanali i ujrave të larta mbetet semra e killit për qytetin. Një vit më parë u krye riabilitimi i tij. Sipas Bashkisë Durrës, vetëm faza e parë kushtoi 22.176.388 lekë, ndërkohë që problematika mbeti. Tërsa, vlera e kontratës për fazën e 2 dhe të 3 ishte 25.558.751 lekë. Ndërkohë, edhe këtë vit, sipas autoritetit vendor, po kryhet riabilitimi i kanalit të ujrave të larta. UKD ka realizuar projektin për këtë investim të bashkisë, i cili rehabiliton kanalin e ujrave të larta që derdhet në det në zonën e Porto Romanos. Punimet në këtë kanal po kryhen në një gjatësi prej rreth 1 km, që po pastrohet krejtësisht nga bimësia dendur dhe mbeturinat urbane të grumbulluara ndër vite. 350 metra të këtij kanali do të mbyllen me tombino, dhe pjesa tjetër do të jetë e hapur me karpata anësore betoni. Për kryebashkia Kensako, rehabilitimi i këtij kanali do të përmirësoj situatën në periudhën e reshjeve. Pjesa e kanalit që po mbyllet me tombino është segmenti nga zona pranë spitalit deri në shkollën Demokracia, dhe më pas, nga kjo shkollë deri në derdhjen në det, ai do të qëndrojë i hapur, por do të jetë i pastruar dhe rehabilituar. Ndërkohë që në këtë segment do ndërtohen edhe vepra arti. Investimi parashikohet të përfundojë në fund të muajit tetor dhe sipas bashkisë do të sjellë një impakt mjaft të vlefshëm në parandalimin e përmbytjeve në disa lagje të qytetit të Durrësit.